arsye, po të kisha unë, nuk të doja kur, si doja dikur. S'mund të më thoje fjallën lëm të mirë, si ti ke shpejt për një tjetër jetë. Ti nuk je aty se, nuk je se ti jeton, dhe unë shohem në mëngjes, sikur jam me ty, tërgoj lutje lart në qiell, por nuk vin aty, e sa herë kujti më gjej, vetën e gënjej, unë e gënjej, por të së kthej. Pa i shtrat pa ty, gjithmonë të mbete thash, se nuk shtrijem dorë, e po flen në dorë. Po s'ka probleme, po në mërmerë të ftofton kokën e mbështes, dhe gjej që ti, se vita e ti. Dhe unë shohem në mëngjes, sikur jam me ty, tërgoj lutje lart në qiell, por nuk vin aty, e sa herë kujti më gjej, vetën e gënjej, unë e gënjej, unë do ta shtyp. por të së kthej. Fikën fare. Dhe unë shohem në mëngjes, sikur jam me ty, Ka si shumë të bukur, tërgoj shumë të plot. lutje lart në qiell, por nuk vin aty, e sa herë kujti me gjej, vetën e gënjej, unë e gënjej. Dhe unë shohem në mëngjes, sikur jam me ty, tërgoj lutje lart në qiell, por nuk vin aty, e sa herë kujti me gjej, vetën e gënjej, unë e gënjej, por të së kthej. Një milion arsye, po të kisha unë. Bravo! Dhurata mendoj që ka kohë që këndon, ka kohë që ushtron, ki një teknik shumë të mirë, fantastike në nderove sonte Jove Gjakovën, po krejt neve atje se s'po guxoj me thonë Kosovën se mbërtet goni, në nderove gjithve. Po, jemi një. Bravo Adelina! Patim duket pak probleme poshtë, intonative, po a ka mundësi që është prej emocionit? Po pak, se është hera parë që po dalë në skenë, ka shtmove. A po? Po. Hera parë, bravo! Që është gjithmonë në skena dhe më të mëdha. Faleminderit shumë. Edhe për mos me zgjat ma shumë, nga une e ke një po me një kusht. Po. Nëse na këndon diçka me zot plot, ndo një material tjetër diçka, ku duhet ta ndigju zonin e plot që është dhe. Anglisht, I see red. Çka dush? I see red. Hajde. Tamam I see red. Edhe të kuqen e Elsës është. Did you really think I'd just forgive and forget? No. After catching you with her, your blood's run cold, so cold. You do diamond
Faleminderit shumë. Po. Faleminderit shumë. Atëherë po të flasun me që jam e vetmja jo, dhe më pas të lë fjalën kolegë vetmi. Për mua është një prioritet shumë i madh intonacioni për këngëtarët. Po. Gjatë këngës parë të lash kohë për ta sistemuar intonacionin, për të vendosur, për të kaluar minutën e parë emocionin. Nuk e di nëse ishte për motive emocioni, apo për motive që nuk e dëgjoje shumë mirë veten në sken, apo mund të ketë shumë motive. Por, atë këngë mua nuk ma solle në mënyrë korekte nga ana intonacionit që për mua është themelor për një këngëtar. Prandaj dhe të vura X, për mua është një jo sonte, dhe duhet punosh më shumë me intonacionin. Për ndryshe ke shumë potencial për të ardhmen tënde për të bërë një këngëtare. Dhe të uroj sukses. Faleminderit. Gjithashtu e vlerësoj. Dhurata, unë dua të në thonjë që atë justifikoj jo emocionet e kalimeve tua lartë, më shumë se sa qëllimin që ti ke pasur për të treguar zërin tënë që ti mund shkosh këtu dhe në atë moment ti e humbe. Në të dy materialet që ti bëre, ti doje të tregoje sa më, ose më sakt provat e tua ishin që ti qëndroje sa më pranë këngëtarëve që ti po interpretoje. Ishe më shumë në rangun e imitimit se sa të nxjerrjes asaj që ti ke vërtet sot. Megjithatë kjo mua nuk më pengon që unë do t'jap sonte ty një po. Faleminderit shumë. Dhurata. Po. E para mirë se erdhe, Faleminderit shumë. se dyti ngjitja në një sken patjetër që prodhon emocion. Po. Unë do të këshilloj, Zoti të ka dhënë gjithë të bukuri. Faleminderit shumë. Zërin e ke të plotë, të fuqishëm, ke potencial, unë do të them. Te kjo rruga e imitimeve, me që se është e para, është si puna e prejnjve që të gjitha derdhe në lumë. Bashkojnë në lumë dhe përfundojnë në det. Ti do imitosh X-in apo Y-in, derisa të dalësh te karakteri yt, të individualizosh veten. Dhurata Berisha me X këngë. Pra, më saktë, potencial shfrytëzoje për veten tënde. Elvana këndon vet. Faleminderit. Po. Faleminderit shumë. Kështu flitet si shpola unë, no? Këngën I See Red, ja këndove Elsës. Jo. Shte vetme që dha kuqe. Po qatë, po. Rëndësika që morën pot. Rëndësika që morën pot edhe forca për fazën tjetër. Faleminderit shumë.